Ka frikë t'i lë fëmijët të ecin vetëm në për këtë rrugë. Kjo gajle ishtë shtuar edhe më shumë Valon Hajredinajt nga Stanovsi Vushtris, kur para dy javësht një automjet e goditi vajzën e ti të kësa shkonte në shkollë. U të taku një kambi këtë pjesën kënenaj, një vetur tjetër anenaj, edhe që i ka u konë kështu tu, këtu i normal në shpe, qonëtën e ka pas këtë kra, këtë pjesë ka godit. Këtë dhe banorët tjerë të fshatit ankohen për munges të trotuarit. Në momentin që i bojnë dy kjerë këtu, fëmija nuk kanë ka me lvizë. I kum shkru kryetarit komune, se kum thirë në telefon nuk mu ka përgjigjë absolut. Problem tjetër thonë se është edhe nga si a shpejt që bëhet nga disa drituas makinash. Edhe këtu vinë shpejt kjerët shumë, ju munu vetë njërë vetë anau kemi bo do pengesa edhe njërë paliqme. Rreziku rritet ende gjatë natës pas ndriqimi publik këtu nuk është funksional. Që dy vite ju ndalpi funksioni. I kemi thmin këtu, as në guzoj me dalë në rrugë, natën, kur të vinë asë në dyqan, së guzojnë më ardhë. Kryetari Vushtris Gjafer Tahiri të djelen për mes telefonit ta se komuna e ka futur në bugjetin 2021 investimin në këtë rrug të Stanovcit. Si pas ti, trotuari këtu do të shtrohet në pranverën e vitit të ardhshëm.